Përshëndetje të nderuar shikues, do t'jemi bashk minutave në vijim për të siel nga afer komunat veriore të vendit ton, të cilat edhe më te imbesin sfide madhe e institucioneve qendrore. Mitrovica e Veriut, Leposavici, Zveçani e Zubin Potoku të formuara si njësi komunale pas në shkrimit të marveshje së Bruxellit në dërmjet Kosovës dhe Serbisë, Në vitin 2013, vazhdojnë të ngeci mes integrimit në Kosovë dhe kontrolit të Beogradit zyrtar. Për këto dhe informacionet të tjera, qëndroni me ne. Në komunat veriore të vendit, existon një numër organe të ndara me zveti. Disa japin logari institucioneve të Kosovës e disa të tjera atyre të Serbisë. Kështu në për vite, këto komuna gëzojnë bugjetin e ndarë nga qeveria e Kosovës dhe bugjetin dhe mbështetjen politike që uajep qeveria serbe, të cilës edhe i raportojnë. Edhe krerët e komunave veriore në për vite ushtrojnë funksionet të dy fishta. Në pjesën veriore të Kosovës funksionojnë 4 komunat të vendit, Mitrovica e Veriut, Leposavici, Zveçani dhe Zubin Potoku. Në këto katër komuna ekziston një numër organesh të ndara me zvete, disa japin llogari institucioneve të Kosovës e disa të tjera atyre të Serbisë. Në për vite, kreiret e komunave verjore ushtrojnë funksionet të dy fishta. Paralelisht, logaritën kryetar të komunave të certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës dhe në të njëjtën kohë, logaritën edhe kryetar të komunave të mbështetur nga Qeveria e Serbisë. Kto komuna gëzojnë buxhetin e ndarë nga Qeveria e Kosovës dhe buxhetin dhe mbështetjen politike që ua jep Qeveria e Serbisë, të cilës edhe i raportojnë. Komunat verjore të vendit nuk e respektojnë juridiksionin e shtetit të Kosovës, duke mos përfillur asnjë nga parimet bazë të qeverisjes lokale të vendit. Shmangja nga logarithënja dhe përgjithsia në raport me institucionet e Kosovës ka rjedhur gradualisht. Shkëputja totale ka ndodhur dy vite pas pavarësis, gjeshësisht për vitit 2010 pasi dirin ko, këto komuna kanë pasur një bashkëpunim të pjeshëm, duke dërguar nga një raport vjetor në Ministrin e Finansave lidhur me shpenzimet e bugjetit dhe e curit tjera financiare. Ndërko duke i logaritur këto komuna si pjesë integrale të sistemit politik të vendit, grantët për komunat të ekzekutivit u takojnë edhe këtyre. Asnjëherë nuk ka ndodhur që këto komuna të kundërshtojnë marrjen e buxhetit nga institucionet e Kosovës, ndonse kanë kundërshtuar të raportojnë ecurinë e shpenzimeve dhe krijimin e bashkëpunimit ndërinstitucional. Sido që të jetë, në komunat me shumicë serbe në veri të vendit, vazhdojnë të investojnë edhe Kosova edhe Serbia. Vetëm nga buxheti i vitit të kaluar, Serbia ndau 91.8 milion euro për financimin e institucioneve paralele dhe aktiviteteve të saj në Kosovë. Pjesa më ma e madhe e shumës prej 91.8 milion euro që u nda për të ashtuquajtur zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë, rreth 43.7 milion euro u destinua për të mbështetur funksionimin e institucioneve paralele dhe organizatave të tjera në Kosovë. Mbi 23 milion euro u parapan të investohen për përmirësimin e cilësisë së jetesës së popullatës serbe dhe jo shqiptare që jetojnë në Kosovë, ndërsa 2.59 milion euro u destinuan për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, mbështetjen e kishës ortodokse serbe dhe aktivitetet kulturore. Për mes Ministrisë e Arsimit të Sërbis, undan rreth 23.8 milion euro për të mbështetur punën e tash të ashtu quajturit Universiteti Prishtinës me qender në Mitrovicën e Veriut, i cili punon si pas sistemit arsimor të Sërbis. Sërbia dhe e kisha ortodokse sërbe për mes një investimi prej 14 milion eurosh është duke e përfunduar luginën e djelit në Zveçan që përfshin dërtimin e 300 njësive banesore. Në projekte kapitale në këto komuna, për gjatë vitit e kaluar, edhe qeveria e Kosovës nda 10 milion euro. Komunat në veri të vendit të cilat punojnë brenda sistemi të Kosovës janë formuar pas në shkrimit të marveshjes Bruxellit nërmjet Kosovës dhe Sërbis në vitin 2013. Katër komunat të ndërlidhura me teritor, ajo e Mitrovicës Sëveriut, Lepo Savici, Zubin Potoku dhe Zveçani, edhe mëtejnë besin mes integrimit në Kosovë dhe kontrolit të Beogradi zyrtar. Qeveria Serbe ka investuar miliona euro duke finansuar projekte të ndryshme, pa marë as një loj leje nga autoritetet e Kosovës që vazhdojnë të ngecin në shtrirje të autoriteti shtetëror në ato pjesë. Dilema në këto investime bëhen për Serbët Kosovar apo për teritor, mbesin pa përgjigje, ndërkohë që komunat veriore vazhdojnë të sfidojnë institucionet qëndrore të Kosovës. Qeveria e Serbis me vitet të tëra financon projekte në zonat e banuara me shumit serbe në Kosovë, por të gjitha projekte të mëdha e të rëndësishme realizohen në katër komunat veriore të ndërlidhura me teritor të Mitrovicës e Veriut, Leposavicit, Zubin Potokut dhe Zveçanit. Ndërtimi i shtëpive nga qeveria e Serbis në përmjet kompanive shqiptare të Kosovës për pakicën serbe në veri të vendit vazhdon edhe mëtej. Javë më parë ishte vetë ndimës drejtoresha e ashtuquajtërës zyrë për Kosovën në qeverin e Serbis, Jelena Stojkoviç, e cila me ceremoni dorzoj qelsat e banorëve për 12 familjet në dy objektet e lëshuara për banim në rrugën e suhodolit, afer lagjës e doktorve. Banorët shqiptar të kësajane vën në pas se Serbia në vazhdimësi, në tërveri unë vendit, është duke ndërtuar objekte të larta për Serbet Kosovarë. Vetëm muajën e fundit në lagjën e bërshnjak vërë shqitë 5 shtëpi, pra bëhet fjallë për 5 shtëpi shqiptare të shqitura, apo më mirë me thonë të cilat qeveria e sërbis në përmes strukturave paralele i ka bletu shtëpi dhe e, si gjithë një bën rënimin e tyre ndërton objekte kolektive. Këto ndërtime që bëhen në tërsi e realizohen në përmjet kompanive shqiptare si pas banorve të veriut pasqyrojnë për pjekit e vazhdueshme të Serbis për kolonizimin e veri të vendit tonë. Gjitha ta që e nërë për, për, për Serbije dhe bojnë një okupim edhe në ndirizimin e një krimineli vëqic edhe vinë investojnë me pare të rësis edhe të Serbis mjeresht me kontrabandistat shqiptarë, mjeresht për thëmë. Kësë kështë që ndash me ndohë, po të gjitha firmat edhe ndërmarjet janë të gjitha shqiptare. Mungese e shtriri sa autoriteteve shtetrore në verit e vendit vihet në pa edhe nga këshili për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, i cilin ngre alarm se muajve të fundit Serbia ka intensifikuar punimet edhe ka shtuar vëmendjen mendjen për balë Serbeve Kosovar. Gjitha janë pa lehet të Republikës Kosovës, përkastir pa lehet të komunës Mitrovisë. Këtë kërshpat dojnë që apë dojnë përbonë. Po në pjesën e okupuar të qytetit. Sepse edhe njerë po e përmen që veprojnë të gjitha institucionet e sërbis. Pos shqetsim për banorës shqiptar të veriut, kjo mbetë sfit për pushtën bajtësit, për të shtrir autoritetin në tërë teritorin e vendit, pos problemit të ndërtimeve të reja paleje të institucioneve vendore që ngërthen në vete planifikim a fatxat, pakica serbe në veri tash e mbi 2 dekada vazhdon të shfrytëzoj në form uzurpimi mbi 400 banesat të shqiptarve të veri Banorët shqiptar në lagjen kroj i vitakut ankohen se nuk po mund të kthehen në pronat e tyre. Ata kërkojnë dim edhe për indertimin e shtepive, ashtu si që pëndodhë në veri të vendit, ku qytetarët serb po përfitojnë nga qeveria serbisë. Kështu të rënuaran nga lufta kanë betur tashë 2 dekada. Ma djenë gjitur me këto shtepit të djegura, këtu serbet kanë ndërtuar banes kolektive. Në thonë, a, jo, që nështë qita s'nitu, pas shumica e banore nuk janë ardhë, s'kanë guzur me dalë në pjesë për me vizituar shtëpijat e tyne të rënura. Për dalim prej serbeve të Kosovës që Serbia u ndërton shtepin e veritë të Mitrovicës nga pas lufta më shumë se 80 familje shqiptare, mu më hohet e drejta që të kthehe në pronat e tyre në lagjën kroj i vitakut. Ndërtimi i shtëpive, si që pëshini, deri para 8 vjetë u punu. U punu ko mirë, po të ashtu kanë ngejt që kanë metë, një do banor me vetë e ciativë. Më nuhën diçka që po pos nuk i lojnë, përkraje nuk kanë, edhe që Banorët thonë se në munges të përkrajes institucionale tentojnë të bëjnë vetë diçka, por nuk i arrinë. Edhe presioni sërbë mbi banorët që tentojnë të kthehen është shtuar. Tash është edhe presioni pri Serbë. sërbë kanë thonë që në atë pjesën a ne nuk leojnë për me, me fillu në dërtimi i shtëpijave së shqiptarve. Këta këto një ndalë, pjesën tonë një ndalë, të, të, banu, të maru banesa ndonëse autoritetet lokale bëjnë të pamundur në dërtimin e shtipive shqiptare në veri, një gjë e tilë nuk ndodhë për serbet. Vitin e kaluar, serbet kanë ndërtuar 9 objekte që do të ndahen këtë vit, ndërsa edhe 10 objekte të tjera pritet të ndërtohen që do të strehojnë 120 familje serbe, jo vetëm të Kosovës, por edhe banor që do të silen nga Serbia. Në Zveçan, komun kjo e banuar me shumit serbe në veri të Kosovës, Në njësi përface prej 15 hektarësh, Serbia dhe kisho ortodokse, serbe janë duke përfunduar ndërtimin e 300 njësive banesore në kuadrë të vendbanimit Lugin e Adjelit. Projekti financuar nga qeveria Serbijis, ereth 14 milion euro, tashme ka marrë formën që ishte në letër. Punimet u kryen nga kompani shqiptare dhe lagja pritët që së shpetit të bëhet edhe me banor. ndryshën nga shtëpit, Objektet banesore tashme janë bushur me banor. Me gjitha të qeveri e Serbis për këto ndërtime, as njëherë nuk ka marrë lejen nga institucionet e Kosovës. Bëhet e ditur se deri me tani nuk është lëshuar as një leje ndërtimore për objektet e kategorisë së tretë për të cilat është përgjegjise nivelli qëndror. Kjo problematike vjetër që mori hovë në vitin 2013, kur filluan të funksionojnë komunat verjore dëtyron shqiptare të shpërngullin nga Johan. Së fundmi, katër objektet kolektive kanë filuar të ndërtohen në të njëjtën kohë në lagjën e boshnjakve. Ndonsen nga një distanci janë vështirë të vreqme, nga afer themelet janë vendosur e kryërje punimeve po vazhdon. Banorë shqiptar të kësaj lagjeje shprejhen të shqetsuar për atës se qëfar është duke ndodhur me ndërtimet këtu. Ndërtimi i qeveri sërbis kur nuk është ndalë, kur nuk është ndalë vetëm lokacionit që shpo mundet mi ble, mi me, me fillu në ndërtimin e ndërtesave. E mas luftës, që kjo, ajde, e shini bajanesa e parë, ku ja ka njësë më ndërtuve, ta shka marë hovë të madhë, ndërtimi, po vazhdojnë ndërtimet. Të gjitha këto ndërtimet e serbeve, bëhen pa leje në Ministri se mjedisit dhe planifikimit hapsinor. Ministria në një përgjigje elektronike për e ka thënë se inspektorati komunal i ndërtimit nuk ka zbatuar urdhërejsen e dhenë dhe inspektorati Ministrisë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor ka shqiptuar gjobën në vlerë për 1.000 eurësh nda inspektoratit komunal. Për këtë arsye është inicuar edhe kalzim penal në Prokurorin Themelore të Mitrovicës ndaj Inspektoratit Komunal të Komunës e Mitrovicës e Veriut për shkelje ligjore për mos veprim në eliminimin e shkeljeve për ndërtimet e zhvilluara në lagjën e boshnjakve. Mbesim edhe mëtej në veri të vendit ton, ku gurët e kulave vazhdojnë të qëndrojnë aty, si dëshmitare të kohrave të ndryshme, si dëshmi se e kaluara e një kombi është po aqë rëndësishme sa edhe ardhme e ti. Kompleksi i kullave të boletinve, ingritur në fund të shekullit 19, mbetet pike rëndësis së veçant ku vizitorët njëhë nga afer me faqet të pashkruarat e historisë. Zdo mend se në përko kulla e boletinit vazhdon të sfidoj pushtet në bajtësit edhe për te i kufive të sotëm e në veçanti historianët. Kullat e boletinit Ati ku prejnë e e ati që sakrifikoj shumë për adheon, vazhdojnë të qëndrojnë ende në bithemelet të tyre. Të forta e të larta duke ngërthyër brenda vetës shumë histori, dokumente, fotografie, objekte të cilat flasin për një epok në vetë dhe të lavdishme të këti heroi shqiptar. Ma mirë për mua boletini i me ata gurë se sa Sarajat e Stambolit. Kështu në mëson historia se ju pati thënë dikur heroi kombit i sa boletini krerve të portës e lartë. Pra ndaj pra varë, edhe varë në kemi ndalu pra në gurit pra kënin këndej është tisa, veç e nanën tjetër i ka 2 djemë, dy, djem, dy nipat, 2 mishë gara dysheva edhe kusheri një onë me seni më në Ky kompleks, gjatë luftrave që u zhvilluan u shkatrua 3 herë për gjatë viteve 1830, 1832, 1892, 1895, si dhe 2 herë 1896, 1896, 1896, 1896, të shekullit 20, për 1896, 1896, 1896, 1896, 1896, 1896, 1896, Pjesa përëndimore e kompleksit shtrijet në një teren të pjerët dhe është e rethuar me muret mbrojtse, ndërsa pjesa lindore, pa mure mbrojtse, ka qene përstash me përbrojtim. Obori i kullave është i rethuar me muri punuar nga gurët e gdendur, me frëngjisi dhe me një ogjak. I restauruar gjatë vitit 2005, kullat vazhdojnë të ruajnë originalitetin. Në brendi shiet nga syri i thjesht guri i ma dhe vrimat e topave gjatë luftrave që janë bërë këtu në boletin për të vazhduar më tej kulla e burave dhe ajo grave. Kula e burave është djegur gjasht herë dhe nga gërmadat e saj mund të shijet se shfar luft është bërë këtu në boletin. Për fatë të mirë, ka mbetur gjallë kula e grave e cila është ndërtuar para vitit 1912 me gurët e vendit. Brendia i kulës ruan gjurëm të kohës që dëshmojnë që ndresën dhe sakrificën e një populli që nuk deshti më shumë se tokën e ti. Këto eksponatet janë nga një koleksionari malë, nga fshati vlahi, këto ofër nesh është të zëtë i shashë i ka dhëru, dhësa dhe i kemi blej instit institucion një onë, pra janë shumë gjera, gjera të vjetra, por janë edhe gjera se i takojnë zonat shalës bajgohës. Dhe i kemi dhe dhërë stru, dhe ta këtu qëndrojnë shumë vite, dhe pësoj që me kalimin e kozë dhe tarime dhe tjera gjera me blerë të sejë vë këtu në politikë. Kula e boletinit ka shërbyrë si shkollë filore nga viti 1926 dheri në vitin 1970, pasi që regjimi komunist largoj familjen në boletini nga fshati. Ta një mbetët pikerën si se ku vizitorët një nga afer me faqet e pashkruarët e historisë. Zdo mendë se ka nevoj për investimet të reja që do t'ja shpalos faqet e tjera që presin ashtu sigurët e kullave që do të vazhdojnë të qëndrojnë aty, si dëshmitare të korave të ndryshme, si dëshmi se e kaluar e një kombi është po aqërenësishme sa edhe ardhëmja i ti. Rajoni i Mitrovicës, që përfshin gjasht komuna, Mitrovicën, Vushtrinë, Skënderaj, Zveçanin, Leposavicin dhe Zubin Potokun, vlerësohet si mjafti pasur dhe po ashtë delikat saj përket diversitetit kulturor dhe ruajtjes së vlerave të trashigimisë si rajon prezentohet në histori që nga neoliti e në vazhdimësi. Ijeta ka vazhdimësi të pandërprer, kjo që pasqyrohet përveç në gjetje të rastit edhe me trashegimi ndërtimore me një numër të madhë monumentesh. Janë 73 objekte të trashegëmis kulturora në Mitrovic që janë në mbrojtet e përkoshme përfshirë këtu edhe asetet arkeologike që datojnë shumë shekuj me parë për dirisa monumentit arkitektonike janë të shekullit 18, 19 dhe 20. Një numër i madhë i këtyre ndërtesave që une i thash kategoritët të tyre janë monumente private dhe janë të braktisura nga vetë familjet apo nga vetë pronarët. Ndërsa numëri tjetërit të cilat kanë status të pronave shoqërore kryesisht shvydzohen nga institucionet komunale apo institucionet nivellit qëndror. Zyrtar të qendrës rajonale deklarojnë se do të intervenohet në restaurimin e këtyre objekteve të rëndësishme kulturore, sepse janë në një gjendje jo të mirë, si nga struktura, ashtu edhe nga mirë mbajtja. Si pas rezarta logja vitakut, ruajtja dhe restaurimi i tyre është pasyre qartë për vendin, sepse me këtë të reguhet për kushtimi për mbrojtjen e tyre, si dhe afirmohen vlerat e trashegimi son të pasur presim të fillojnë punimet drejt, sepse kanë kaluar të gjitha procedurat dhe me fillimin e motit të mirë, fillojnë implementimi punimeve, si dhe objekte të si cilat janë të kategorizuara për ndërhyrje të masave emergjente, edhe ato fillojnë, dhe me thonë, gjatë muaj të ardhshëm, ndërso, për këtë vetë, që nda pretendon që dikun rreth dhe objekte të qoj drejt intervenimeve emergjente përfshi edhe ato me karakter të rezikut. Ajo deklaron se për të mirë mbajtur objekte që paracesin kulturën ton, nevojitin mjetet e konsiderueshme, sepse shumë gjëra shtesë dalin në pah gjatë punimeve. E trashgjimia kulturore kërkon kostën, sepse as njëherë në as objek... një, një... një objekt një para të cilën ne e logari si mërën a në teren nuk në dele e logari përshkak se me shpalosjën e objektit fillojnë të dalin punë tjera dhe këto shpesh edhe ne duhet të stagnojmë, ne duhet ajo të ndalemi, të thiren kompetentët për vazhdimin e punimeve, të sigurohen mjetet dhe është një është natyrë e pa parashikuar trashëgimia ja kulturore. Drejtues të Qendrës Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Mitrovic kërkojnë bashkpunimin edhe të pronarëve të objekteve që i përkasin trashëgimisë kulturore në mënyrë që të mos vijë deri të shembja e tyre. Të ndëruar shikues, në këtu po për e përmbyllim këtë edicion për të takuar sot një javë me zhvillimet e tjera deri atëherë. Miru pafshim.